Qendër e Perandorisë Osmane si dhe metropoli për plansjes së kulturës e historisë, Stambolli vjen për shqiptarët kështu. 45 piktura që mbajnë firmën e 12 piktorëve turq të fillim shekullit të 20, pjesë e fondit të rrallë të Bankës Kombëtare Turke, janë ekspozuar në Galerinë e Arteve. Kjo pikturë më e vjetra në ekspozitë daton me vitin 1901 në titullin Kepi i Fenerbahçes dhe është realizuar nga Migidir Xhivanyan, i biri një violinisti të Pallatit të Sultanit. Özellikle de size teşekkür etmek istiyorum. Serginin kavramını. Fondi on ka mbi 800 vepra, por kemi zgjedhur të sillim në Tiranë ikon e këtyre pikturave. Përmes këtyre pikturave të ekspozuara mund të tregojmë vendet më të bukura të Stambollit, peizazhet, historinë dhe jetën e qytetit në atë kohë. Të ekspozitë kemi shëtitur kryesisht në vendet e Ballkanit, të cilat kanë pasur një ndikim të madh nga Perandoria Osmane. Por bashkë me pikturat më të hershme të fillim shekullit të 20, në Galerinë Kombëtare janë ekspozuar dhe veprat artistëve bashkohorë turq, si këto që i përkasin viteve 2000. Kohë dhe vend e Stambolli do qëndrojnë në Tiranë deri në muajin korrik.